لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. إذا مش نفعل دور الله سبحانه وتعالى صلاة والسلام على الرسول محمد عليه السلام صلى الله عليه وسلم. Amin e sërive besimtarëve të cilët ndjekin rrugën e tij me krenari deri në vdekje. Të nderuar vëllezër, selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleikum bayram. Rrallë ndodh, po edhe kjo ndodh që me qëllu bajrami dhe gjumaja një në kohë. Ne jemi të detyruar që të falim edhe gjumon. Kjo gjumaja e parë më Shawwal. Ramazanën e lam mrapa, inshallah Allah ne ka ranu ja Rabbi. Edhe është humbje e madhe nëse në ka shku Ramazani pa fituar, për atë dhe ka hënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë Gjibrili, i mallkuar qoftë ai që vjen Ramazani e nuk është bërë sebeb të Ramazani mu fal nga mëkatet e tina. Thuaj amin, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Inshallah na siem për atë. Ishte zakonisht të dini në ciklin para ligjëratës a para gjumos nuk jem detyruar me majt. Detyruar jemi me majt hutbën dhe namazin. Mirë po, pasi që mbledhen xhamat dhe dëshirojmë me ndëgju diçka, kemi marrë libra të shpeshta dhe tash jemi të fol për Riyadhus Salihin, ku kemi mri në kapitullin e radhës, e ai është kapitulli i 56, vlera që të jetë njeriu i uritur, i varfër, e me shumë çështje tjera, këtë problemin, deshën, rritjen, ushqim, se sa këtë të pric, e të shkoj si pas epsheve tina dhe të mos ndëgjoj dhe respekteve. Dhe hëtë misticizm, më konë mistik njeriu, mësë më konë jakmiqarit të njës. Kemi me të hadithi, ku kemi me të ato do të vazhdojmë. An Imran ibn Husayn radiallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala khayrukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Pejgamberi thot më mira gjenerat është gjenerata ime. Mos mendon dikush ka më konë një gjenerat më mirë se gjenerata e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke ditë se ai ka qenë gjallë dhe për çdo problem është zgjedh direkt. Është dhënë fatvaja adekuate dhe ka zbrit Kur'an për ndonjë mesele që ka ndodhur në xhamat. Kurse sot kemi masail, kemi probleme, kemi ku ne do të vetë shumë, lexu shumë, punon shumë për marrë deri te ne për fundim. Se s'ka më vaji. Pra më mirë gjenerat është gjenerata ime. Thumma alladhina yalunahum mandej. Kjo mandej do të gjenerata tjetër që pason gjeneratën time. Thumma alladhina yalunahum mandej gjenerata që e pason gjeneratën që ka pasur gjeneratën time. 3 gjenerata. Gjenerata e parë, gjenerata e dytë dhe gjenerata e tretë. 3 gjenerata i lidhën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam direkt. Çka thotë? Wa qala Imran, shko Imran që për transmeton fjalën e pejgamberit që ka ndëgjuar duke folur pejgamberi, por atë se pejgamberi ka thonë, më e mira gjenerata ime, më në gjenerata e cila vjen pas tina, sa gjenerata, më në tjetra gjenerat, thot فما أدري قال النبي صلى الله عليه وسلم مرتين أو 3 مرات. Nuk e di thot, kujtohet bashkëmjet, a ka thonë 2 herë a 3 herë. Për mas gjeneratës vetë. Që gjenerata vetë nuk ka dyshim. Tash, a për 2, a për 3 gjenerata mas gjeneratës pejgamberit, po thot nuk më kujtohet, thumma yakunu ba'dahum qawman, e mas tyne 2 apo 3 gjenerata. Gjenerata e parë sahabët. Gjenerata e dytë tabiinët. Gjenerata e tretë është tebe tabiin. E katërta, tebe tabiin, që i pasojnë ata, s'po di thot për çdo katërtën, a ka përmend ose ka përmend, po pas që son gjenerate tutje, çka ka thënë pejgamberi? Qawmun yashhadun wa la yustashhadun. Ka marrë njerëz, popull, gjenerata që kanë me dëshmue edhe nëse nuk i lypet me dëshmue.
Ka me dëshmu, edhe nëse nuk i lypet me dëshmu. E ka përshku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që njerëzit kanë më largu prej fesë, kanë me lënë fenë, pra nuk kanë më konë me fejta më që dohet, edhe e din e kanë dëgjur portë të tyne që dëshmia, me dëshmu për diçka është me rëndësi, dhe dëshmia dhe jo më të kjame, a keni po që gotët e keni punin me dëshmi, kanë me dëshmu edhe jo mërë menja tyne se janë dikushe, dhe ata nuk janë as kushe, hiç fare sepse dëshmojnë për diçka që nuk i kërkohet. Duhet me dëshmu vetëm kur të kërkohet. E kemi rastin konkret dëruar vëllezër. Shkon në komunë për me bëu një qahin, ose me bëu te noteri një punë, i gjon të njerëz me letën e ftime ose një dy vet. Edhe u kry, a i kia, njohen as njohen, me rëndësi numri i letën e ftimit, edhe u kry. Kjo është që ka përshku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka marrë gjeneratat mas tyne, kanë marrë që s'kanë shumë bazë vlerë. Sa që një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mas jenë të që këtë gjenerat, një ditë ka folë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për gjeneratat të tona, të Roma, ahir zamanit, thot, do të vije koha që muslimanve do t'ju bojnë tur jo muslimanët, sikur se hiena që i bën tur gjesët ti. Hiena është një qenë egër, e cila nuk ka fuqi fizike, po ka dinakri, edhe punojnë në grupë. Jo rastisht e ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hienën. Edhe një herë me përsëritje. Hiena është një qenë egër, e cila nuk ka fuqi për gjë, mirë po ka dinakri dhe punojnë në skuadër, në grupë. E tash, e vetmja krijes pej Zotit që ka krijuar është hiena, e ka vërtetuar shkenca, që e han gjën pa i dalë shpirt. Çdo qenë tjetër, qoftë edhe uku, e plas, bile pleshtojnë e ka plas uku. E plas një herë, mandej e bartë e hanë. Qoftë dhepra, qoftë qenni, qoftë loni, rasa e qenve. E hiena është e vetmja e cila fillon me hamër, me ngush barkun, pa i dalë shpirti. Shumë prej krijesave e nëzani hanë diçka nga trupi, nga kontë, dhe ajo ka ymër dhe qohet ik shkon. Kurse të shtatës të tjera, nuk do kjo. Që e me kuptu më të ka. So është qenë i pabes. Qenë i cili në çdo situatë dhe shansë mundohet me shfrytzu situatën, qoftë në të mirë, qoftë në të keqe, për me arrit qëllimin e vetë. Subhanallah. Vesh të nalë dhe shqyqani çfarë krahasimi ka po pejgamberi. Dhe sallallahu alaihi wasallam. Dhe i thanë shokët, ja Rasulullah, na e përmenëm qenin hienën, për arsye se të na nuk ka hiena. Dhe nuk jem të jetu në gjungë në Afrikë. Të na ka dhejpër, s'ka nevojë me ka ty njerëz dhejpër, edhe pse dhejpër tinonke, e plas gjën e vetë. E dim kush është, e njohëm mukune. Luane, ti gravi shpishohëm, edhe pse s'kem na. Në po të hiena, është një fenomen interesant dhe ka në pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur hiena, kur e hanë gjën e vetë. E kanë kuptu arabët në atë kohë, kur ka folë pejgamberi, sikur që e shpjegova unë. Edhe thojnë, ja Rasulullah, qaq të pa dhemshëm, pa mshirshëm, ju gjuhën musliman me në qafë, që jenë pak, jenë pak, e ka kuptu e se hiena, kur o ka lavdak s'ku gjën me bo, s'ullu. A i grabit pe i loni, që a jetë grabit anej, por si një krijes me ndonë me homër për gjallë, që është me homër shpjetin, veç nëse kanë zonë vetën. Se ata ka frikë, jenë frikasoka. Dhe përshkrimi hienës është që do ta shihni, do ta kuptoni vetë gjatë fjalive. Dhe i thanë, ja Rasulullah, a qaq pak ka musliman sa që s'pe të ka dim kërkosha? Thot jo, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka shumë, qatë shumë ka musliman, po s'ka vlerë, sa shku me detit.
shku ma detet do këtë shumë ake, po shku, kur të prek, shka. Apo se sot popullit, si bryma para diellit. Shkrihet, s'ka vlerë. Kështu e ka përshku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E kush janë ata që i gjuhen të tjerët? Jashtë muslimanëve. وَيَخُونُونَ وَلَا يُؤْتَمَنُونَ. Kanë marrë gjenerata që bojnë mashtrime, bojnë mashtrime, ta lëshojnë, gjithë herë, me të këshia ta bojnë, dhe nuk janë të besueshëm. Shkon me ble kerri para bllokimit, bën be, thuhet se kerri është 100%. Shkon ta maskerat kerri me asnjë ngjyra shpërbohen tash polera, me poler, veç do kerri thu i ri, a kurse kerri është para bllokimi. E do të mi kallëzu çaj kot mira, e çaj kot këshia të kerrit. Se shoferi do të mi ditë ato, ose kur të blesh në shtëpi, shtëpia ka vlloga, s'ka vllog. Ai të rënd kënaq, thot jo, s'ka vllog, hiç, ana sa shëri vllogës së sheh. Se ju ka smut mia, e ngjashme me to. E pejgamberi thot, ka marrë të negoha marsynë të këtij gjeneratave, a katra që ishte pyetje, që kanë me dëshmu pa ju kërku fare, dhe kanë me mashtru edhe kur s'ka me qenë besueshëm. Wa yandhuruna wa la yu'fun. Kanë me botur sikur qeni para kolibës. Qeni para kolibës vetë botur. Le, që të zgëllsh, janë nisë me librit pishtë. Qëka e me kuptu? وينظرون ولا يوفون. Bojnë vrejtje, kapën katafyte dhe nuk din më falë. S'ta falin heq. Do të thot, me vllon në vetë, është trimët. Si qeni para kolibës. Me të vetit, me kushërit e vetë, është ish zoti. Kurse me të hujt, i ullë vesh të rakë, s'ku zëm ju një zona. Zona heq. ويظهرون فيهم السمن. E ka mu shfaq në ato gjenerata trashësia, apo do të thotë tërbia e trupit. Tërbia e trupit, apo trashësia, apo mbi pesha. Hajnë e pinë, e gojnë se kanë për Zotin e tyne. Veç mendojnë, kejtë punën që e bojnë, mendojnë veç për më hangër me pinë. Nuk mendojnë të punët, aktivitetet që ka i kërkon tjetër. Do të thotë namaz dhe nuk janë, verrin, i zë qakë zonë, Ramazan zbojnë, kur që jo, a vetën e qytë musliman, dhe hajnë e pinë dhe menojnë ku më shku më hangër me pi, cilin venë, cilin restoran, edhe ata ju shfaqet mbi pesha. Kështu i përshmu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjeneratë pas tretës atë katërtës gjeneratë të jetës së tina. Çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Ja ibn Adam, innaka o i biri Ademit, innaka an tabdhul al-fadlu khayrun lak wa an tumsikahu sharrun lak wa la tulamu ala kaffafin wabda'u biman ta'ud. O i biri Ademit, ma mirë është më të merë e mira pa e ndonë nga një herë. Ma mirë është me të kalu një drejk a një qase ushqimi apo një qase luksi të kësoj dunjojës. Dhe nuk është u atëm si kur shërë lek para se me të rrugë shërri. Punë e modë që sot bajra, mashallah, hangnë me pene me dikush e ka rrugë luksi, dikën e ka rrugë e ka rënu. Ma mirë me të shku si la bajra me të ma pak, e ne e sa migro ma mirë, se so që një mujtë s'ke hangë hejnë që me jara në mëran, edhe mos muhe. Ka thonë pejgamberi oj bira demit, ma mirë më të kalu pak, me lon pak ma harë. Mëse po, nëse kim plan me qitë sot një pite, mesh me orez, spesat mosht, bënë njënën, jetërijat, të spishe, ato, jam kalëzit, tash, bajram, po mësë më në me humër kejtë, shko të holla, shko të tezja, shko të migja, vesh me kërësit. Zhimak,
Le pak. Dhe solidariteti është ata të nderojnë, jo çdo çat çiltet me humor tash. Nderojnë respekto pak. Leje mungu në mënyrë që me rujt për sherrit tanë. Çfarë sherri? Han tepër unë asaj shkon me humor boks mundet e trollbor kur unë asaj. Rrok tensioni, ndoshta ndyra në gjake, ndoshta ajo, do sherr. Kish kujdes, bro. Kish shumë kujdes. ولا تلاموا على الكفاف وابدأوا بمن تعول. Mos e teprar. Edhe mos e çorto. Bre homra, shtu anina, po ma çortoj vetën tonë. Me fjalë tjera syni e vllajdetit. Syni kur s'njihet. Kur s'njihet syni. Ki që e homra ma shumë, atëherë ndale vetën. Se ushqimi dhe luksi nuk ka fund. Ashtu edhe varfëria. Pra nga një herë, ma mirë të kish një varfëri modeste, se sa kish një gost, një luks të pa tepër, me të cilin hidrohet Zotin nga ajo që te e prish në detin tonë, që pesa dhe se kënë obligimit të ndaj Zotit tonë, subhanahu wa ta'ala. Ma dhe të pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam, men asbaha minkum aminan fi sarbihi muafa fi jasadihi, kush quhet sabah i qetë në kohaftit e lashës, s'ka bele. Ngoni vëllai, që është më rëndësi. Quhet sabah, nuk tutet që po të nxjerr në bele. Bele, dini çka është, inshallah kur se dini. Inshallah Allah kush na pranon me bele. Bele është rënë, ha? E thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush quhet sabah i qetë, i sigurt dhe nuk ka bele. E po sabah kur erdhëm me fal bajramin, unë u tuta të loj, dhe shka u pobre. Pasigurt i në punë shumë, ha? E një të vetëm pasigurt, të na unë polit. Pse? Nuk unë iva i sigur se të shka pas ka ndodhë. A është në tjeni e keqen? Unë i pasigurt. Jo që ata i nërë në bëtë sigurt, po e një vetëm pasigurt, se pse? Loj, gjithë shka po bojnë së njerë, të një fa njëri ko. E pejgamberi pëllat, a i që quhet sabah, e është i qetë, stabil, i sigurt, nuk ka tut. E pe njerëzët që i ka tut gjithë, kur radis kje? Runa zot për këshis keqe, për djonit keqe, më të qitë zotin djonit e keqe, kur radis? Vlonën e keqe, gruën e keqe, nonën e keqe, s'ka has bënsh, non, po s'ki qa bën. Qa thot pejgamberi? Wa muafi fi jasadihi, edhe është në shëmirë, nuk po asni mënges, nuk i dhem kërkur as i dhem dorë, as i dhem bubrek, as i dhem kërkur, është në shëmirë. Indahu kutu jaumin, e ka qa me homër sa për sot. Wa ka'annama hizat lahu ad-dunya bi hadafiriha. O sikur se me pos këtë dyja në vete. Një njëri që s'ko bele, s'ka me frikë, është i sigur, që siguria me gjitha dhazni, kjo e pësën shtetin me po siguri në një vend kur nuk ka siguri, s'ka rahati, s'ka jetë. Në një vend, një njëri që se ka shëndetin, a i nuk është i qetë. Pra, siguria, shëndetin, edhe ushqimi ditor, mjaftë me posa me homën e me pi, kjo është si me pos këtë dyja në vetën. Që hamërë me penë, me uknaqë, me 30 ditë të ruë, me cene, të njëjt, i pësi ata që s'ka në agjerusi, na njëjt, bilika e dhe djetë e po një të pi, tha e peti sa të tonë, tha se pi me dhe natësh. Këpe kjellë, e që ka një, pëse ka lakmu, ka po Ramazan, ka pena të shkerejt se ka agjeruve, të ta që njëjt jina, na këna po i badet, a i nuk ka po i badet, por, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çaj që e ka sigurin, është i sigurt, nuk ka të delash. Dhe çaj që e ka shëndetin dhe ka ushqimin e mjaftueshëm për çat ditë, ose sikur me pos këtë dy janë vetëm. Çka të vjen ti me pos këtë dy janë tonë e ti jenë bele? A të vjen atë? Çka të vjen ty këtë dy janë më punë? Krejt ti je smut. Çka të vjen ty me pos krejt dy janë tonë pas smut na honë, s'ki më honë. Që ja bish një rast, me këtë rast për përfundoj. Ishë në Arabin Saudite 10 vjetë.
Shkum të një biznesmen I cili I kishte afër 1,5 milion zeqat I jepke. Sa I bje 1,5 milion? Sa poziti goti Kosovës te, se ti tashma, 2.5% pasurisë tina. 1,5 milion I bje. I jepke zeqat, dhe kishte thirrë studenta këtë Kosovës, jo këtë Kosovës, po këtë botës, dëshiron të më udhon diçka nga zeqati I tina. Zeqati I jepet edhe talebeve. Edhe ata të cilët studiojnë për fe. Edhe tash shkum dëgjum se ka thirrë këtë studentat 300 musafir. Çfarë gostije, çfarë iftari, çfarë mallësie në 10 ditën e fundit, ai shihni itikaf xhamin e vet. Dhe ishte pronari I Dukatit, pronari I shqitorëve të Dukatit, Arit. Kur shkum në aty kur e murve që na ishim Kosovës dhe Kosova ishte në prapën e luftës dhe lufta këtë dione, kema I mëshirshëm ndaj nesh, por na noli afër nesh dhe tha, që 10 vjet të plota, 10 vjet, une nuk ja di erën mishët. Që 10 vjet të plota, une nuk e di çka është buka taze. Që të thonë, për këshyrën një kërtere, e mlume me ka pak, po, kategorisë larta, a pe hap një tha që të, e hapëm, pe shohëm 2 bukë petë, si kur Pakistanit janë bukë pikur, të pikura 2 ere, dhe të futura në vaj ulliri, por më ullë. I vetë mi ushqim që kuzaj me hangër që. Që 10 vjetë. Kurse neve, ja u thëmë sinqerisht, si kur kjo muri, e zorë fatëren qështu, kishte parën të, që u epke njerëzën se qatin vetë. I një t'i kafish, I pikë ka vetë në gjamit vetë, edhe njerëzit që ka ishin me rallë, meshin se qatin për tina, dhe qka ju thejke gjithë atë pasuri, mos harë me lutë zotin. A pësha ditë pejgamberit, këtë atë pasuri e ke dhonaj, 1,5 milion a I saj ka 2.5% që kanë zirë pasurisë tina, ka mujtë a mindru këtë alenit më doshta. Po kom si Mercedes e këtë ru, ki po pejpët në zeli, e ki po benzina me plena që shdën. Po ja. Pejgamberi ka thonë sallallahu alaihi wasallam, ai që është I sigurt, ka siguri, ai që trupin e tij është në shërmije, ka s'ka me hëngre me pi, se më në kur gjëra knaqet, kjo është me pos këtë drejën e vetë. Mos lakmani për mas drejës, se drejën kur s'kina me nxonë vallahi. Gjusëm Allah në zëvëgjel që këtu ditë të festë të knaqemi, e të boj vizita sa të kena mësi, por ju kësha bo vrejte, keni kujdes shofera mos vëzit një shpet. Keni kujdes, sepse zakonisht në këtu, ditë pej djeshi, shejtoni I ka ordinati se ti ka agjerue, I ka ordinati se ti e gradue, e edhe të thëtë, hajde t'i groj kjerë dhe bëhen ndeshe dhe përfunduhen me fatalitet. Pra keni kujdes, keni të shumë të vetëdijshëm në vozitje, gjatë rrugëve komunikacion, mos të vështirësoni dhe mos bëni zhurën, kallëzojmë që jena një popull I kulturuar dhe jena musliman dhe kemi dorë për një mujtë mirë. Lutem Allah Azza wa Jall që të kalojnë sa më mirë të ditë feste dhe inshallah presim edhe festa tjera. Qul qawli hadha astaghfirullah li wa lakum.